Fillimisht lejoni që ta prezantoj pasi më bashkohet në një lidhje Skype në këtë moment, bëhet fjalë për artistin Viktor Tahiraj. Viktor, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje nga Tirana dhe mesa po kuptoj. Dhe mesa po kuptoj, gjendesh pikërisht në shtëpinë tënde të dytë, mund ta quaj të tillë, në teatrin Petro Marko, apo? Shkore artistëve e dyta, jemi fix. Më vjen mirë. Ndërkohë që duhet teksuar, dhe unë jo më kote prezentova në fakte edhe gjatë fillimit të kësaj bisede, që ti pre shumë kohësh u largove nga Shqipëria, rikthehesh, dhe ju vetëm rikthehesh në Shqipëri, ju vetëm rikthehesh në Vlorë, por mande i rikthehesh dhe angazhimeve të tua, një për të cilave ishte dhe kjo e teatrit. Po, normalisht është ushqimi joni përditshëm për një artist, është ai ujë për një peshk që nuk jeton dot pa, domethënë s'ka jetë peshku pa ujë, ashtu dhe për një artist, në rastin tim këngëtari nuk mund të jetojë dot pa këngët, kështu që është shoqja më e mirë kënga që është nuk të tradhon kurrë dhe natyrisht largimi ishin për arsye subjektive, por që në fund të fundit ja ku ktheva prapë në shtëpinë time. Dhe si ishte rikthimi? Tepër emocionant, sepse të futesh përsëri, unë kuptohet një kohë jo pak e vogël, 17 vite në emigracion në Firenze, nga vendet më të bukura të botës, por Vlora ime është më e bukur nga çdo lloj gjë tjetër, dhe kështu që jem qetësisht, emocionalisht, shpirtërisht, psikologjikisht, dhe në momentin që konstatova ato çfarë do tregu, më duheshin pak kohë, por që normalisht mendoj që jam kthyer me forcë të madhe aq sa. Çfarë të them tani, doni më për shoku Belul. Pa diskutime, edhe mënyra si flet, fjalët që përzihen, emocioni që përcjell, tregojnë qartë asgjë edhe mallin që ke patur, sepse sado i bukur të jetë Firenze, jam e bindur që më e bukur se Vlora nuk të duket. Absolutisht. Ndërkohë, je rikthyer dhe aktiviteteve të tua të këngës, angazhimit në teatr, edhe ke qenë edhe pranë publikut, pavarësisht situatës pandemike që herë na kushtozon shumë, herë na kufizon me ato publikun në sallë apo publikun aty pranë, që sigurisht të falë një emocion ndryshe, nuk e di e ke ndjerë edhe këtë kufizimin e pandemisë? Atëherë dua të bëj një paralelizëm, Elsa, të lutem. Po. Dikur, një nga tenorët më të mëdhenj të botës, Jose Carreras, e goditi kanceri dhe në gjak. Dhe ai duke kënduar e largoi këtë dhe u shërua dhe tha vetëm me këngë dhe me art sulmohet çdo lloj sulmi, sepse në fund fundit si ajo shpreh jona shqiptare, plumbi do plumb. Pandemia ka punë vet, ne kemi punë tonë. Duke i qëndruar publiku ca më afër, sepse kuptohet ishte një rrezik psikologjik, njerëzit vuanin televizionin, radio shikoi nga gjithë anët, filloi në mëngjes, ikën kaq, erdhën kaq, pandemia kaq, ne sulmonim me anën tonë, me këngën tonë, dhe mendojmë që ne nuk e kemi pushuar asnjëherë, pa çka, sepse dyert e teatrit Petro Marko, ose flas për gjithë kolegët e tjerë, kanë qenë mbyllur, por ne kemi pasur hapur dhe kemi qëndruar publikut gjithmonë pranë. Dhe ne kemi parë këtë gjë dhe pa diskutime kemi shërjuar, ashtu si që tjetë në fakt shërimin e kemi marë në një farë forme edhe nga muzika dhe nga talenti që ju na kene dhuruar. Por, unë dua që në fakt ne të ndalimi dhe tek një moment shumë kytë që bashkëpunimeve që ti ke patur, si që ka qënë ajo me parodistët, edhe besoj shumë kush të nje edhe në përmjet tyre shumë për shkak edhe të ndikimit që keni patur. Fillimisht do doja të ndjekim një material dhe mandej do të diskutojmë konkretisht dhe së bashku. Ndjekim fillimisht insertin. Okay. Parodista, mi di signor spesso da dire. Parodista, parodista, io artista tutta per te. Parodista, parodista, io sui due sata cos. Dai te ne per io te rassi, parodista, tiente vloros. Parodista, tiente vloros. Hola! Ja, sen nie ukaśmy.
me fatë që jetoj në këtë qytet Ku lindët ju të katërt plot me vera dhe talent Këtu linda, këtu rrita me artin tuaj frymësim Parodin tuaj në zemër kisha si ushqim për shpirtin tim Parodin tuaj në zemër kisha si ushqim për shpirtin tim Parodista, parodista, mi disi njerës me sotë djetë Parodista, parodista, ju artista të të vërtet Parodista, parodista, ju svidu e sa të kos Dajte ne për ju të rasim, parodista tjem të vlorës Parodista tjem të vlorës Në ndryshoj plotësisht atmosferën thjesht për të futur për sërin të, pastaj mund të vazhdojmë edhe me bisedë, vazhdimin e bisedës. S'mund ta lëmë pa përmendur. Pikërisht edhe ky krimtari ka qenë kjo krimtari dedikuar parodistëve, ka qenë pikërisht vjet në kulmin e pandemisë. Unë së bashku me Viktor Rapushit, i cili duhet ta falenderoj sepse ka bërë anoncimin, ka bërë orkestrimin, regjistrimin e audios Në mes të asaj pandemisë, i kapi policët, thoshi, lutem se kemi një hallë këtu dhe ne veni me regjistrojmë në studio Viktor Rapushit, sepse në fund fundit janë parodistat, janë jo vetëm pasuria jonë e Vlorës, po e gjithë Republikës. Dhe unë, kur i lash, u këthem gjithmonë, nuk këthem parodista, u them quna, po të adgjosh edhe në tekst, sepse edhe tekst dhe muzikën vetë i kam përë, me atë të shirë me madhe për të dhënë një, për të dhënë një satisfacion. Ata s'ka nevojë natyrisht, por njeriu natyrisht nuk të ndodh asnjë gjë keqe kur thuaj një fjalë të mirë. Po thet ato të këqija të tjerë të mbetet mendja. Kështu që ata janë nuk e di, janë pasuria jone e pashtershme që vazhdojnë ende të punojnë me një emocion sikur të ishin nga 25 vjeç. Shumë e vërtetë. E gjitha. Po, bashkë me ty, Viktor, pa diskutim, pa ju ndarë. e respektoj modestin tënde, po bashkë me ty, jeni të shkëlqyer. Faleminderit, por unë jam nxënës i tyre dhe ata vetë më kanë emocionuar, më kanë afruar, më kanë stërvitur, si thonë fjalës, më kanë përpunuar. Dhe natyrisht ajo debulesa ime dhe nostalgia që kisha mbasi unë jetova në emigracion, atëre duke patur atë edukatën italiane, në Itali nuk po ti dëgjosh, nuk kanë si ne. Ne kemi ato virtytet tona sepse i këndojmë Skënderbeut, Stalinit, Mao Zedongut, Enverit, Fatosit, Berishës, Nanos, çfarë jam, Por ata nuk i këndojnë politikanëve, i këndojnë jetës konkrete dhe duke ecur me lloj logjike, mendova që ti dedikoj këtë këngë sepse e meritojnë dhe kaq. Dhe e bukur është që si ajo që kur ikin ngrojnë jetë atëre thë asaj mirish në fund fundin ne duhet ta gëzojmë jetën me njëri tjetrin pikërisht kur jemi ndërmjet, jo të çpojmë gjëma dhe kur vdesim ta hedhim kurrë. Shumë e vërtet, sepse fatkeqësisht është një gjë që na ndodh të gjithëve në fakt, i vlerësojmë gjërat kur i humbasim, i vlerësojmë njerëzit kur i humbasim, kur në të vërtetë duhet të jetë absolutisht e kundra. Por nuk kanë qenë vetëm këto bashkëpunëtorët e tu, ti ke patur bashkëpunime të tjera që kanë rezultuar gjithashtu të suksesshme, sidomos kur i referohemi edhe festivaleve. Përmendim këtu bashkëpunimin që ke patur me Aleksandër Gjokën, me këngën e të cilit arritët të dilni dhe fitues, apo jo? E drejtë është kënga e Osman Mulës, faktikisht, dhe me kolegët e mi, me Gjokën, Aleksandër Gjokën, me Manjola Nalbanin. Po ato kanë qenë 4 festivalet e mija, dhe për...
Edhe prej asaj pune, edhe prej asaj pune të vështirë e gjenim kohën, sepse kemi pas një orkestër që të cilën neve i vum emrin Shqiponja, ishte një grup jon me tre, dy instrumentistë dhe unë tre, që gjithmonë mbanin gjallë ato të themi sebepe shqiptare, festat tona shqiptare, sepse muzika është e lidhur me shpirtin dhe natyrisht nuk mund të shpëtosh dot, edhe kudo që je, edhe vetëm ti jesh do këndosh një këngë, sepse siç e thash pak më parë, në fakt e ka thënë të tjerë, që muzika është shoqja më e mirë që e cila nuk të traton kurrë. Dhe jam e bindur që s'e ke menduar kurrë që ta lësh ndonjëherë më njan. Kur të më lërë ajo, më lëmë korda të verifikisht do të rritje normale. Sepse publiku është e sigur që nuk do të lërë asë njëherë rehat, kjo është pak po e sigur. Me gjitha të kur shohim, ka i shumë aktivitetet, ta. Sepse edhe unë për publikun jam shpirti, jam zemrën time, para mikrofonit, e shforimet që bëjt bashkë me maestron tim që bëjmë musikën live tu në qytetin tonë të Bukur, përveç punës të teatër, po kemi edhe punën tonë, datë në detyrimisht, edhe ajo punës dhe kur del para mikrofonit, artistit duhet të djersi, jo të ajfara, se ka plot që thonë njemi artista dhe ajfara, qa bënë edhe fuhusë bënë edhe këndonë, live, u shështë të darë dhe artistit të këndoj live, apo jo? Shumë e vërtet, aty kuptohet artisti vërtet, po mbi të gjitha, ku shpendon që është qelësi suksesit për një artist? Kur i referohemi jetë gjatësis, qoftë në tregun muzikor, por edhe në përgjithësi? Duhet jetë i sinqert me veten dhe jetë një menaxher i shkëlqyeshëm i materialeve të cilës zgjedh dhe publikut duhet i përulet në çdo lloj momenti, në sensin që ta respektojë atë publik. Janë dy veta, një maksimum 150-300 mund të jenë sa duhet. Duhet jetë i sinqert artisti me publikun me qëllim që të fitojë të japë shpirtin, art ish art. Nuk ka rëndësi se ku jetë, në qëfar skene, në qëfar restoranti flasë ose qëfar pjace, por duhet t'jesh i sinqert me publikun. Në moment që ti je i sinqert me publikun, publiku t'jep duar trokitjen dhe t'jep shpirtin. Unë kështu mendoj të paktën ky është si pas këndë bështrimitim. Kështoj, çdo njeri ka zgjedhjen e veta, por normalisht unë kështu e gjykoj. E drejt, absolutisht. Po nëse për ty për shumë do duhet të veçoje një aktivitet, ose një festival, ose një gjë tjetër ku ti ke marrë pjesë, kë do të veçoje si më të rëndësishme, që ka patur edhe për ty një impakt shumë të madh? Atëre. E di, janë shumë. Sigurisht, se cila nga ato është, unë ka marrë pjesë në 5 festivale dhe kam kënduar 6 këngë. I fundit ka qenë i vjetmi në 59-ën, që është një heroizm, jo vetëm imi personal, por i gjithë artistëve, sepse ishte logoja, të ruajmë, të shpëtojmë këngën. Dhe ju e dini fare mirë, sepse ne atje që ndruam dhe të gjithë performuan, ishte i gjithë stafi, në temperatura që veri 3 gradë, ne performonin jashtë, ishte live çdo gjë, një heroizm i jashtë zakonshëm, nuk e di, por unë të gjitha të staf nuk di se si, dhe e sa distacionën ka qëndë jashtë zakonshme. Mendoni tashmë, nga një anë shikoni, dëgjoni në për radio, në për televizion, u vran ka që di qak, pandemija të cilat nuk e di, po u për vetën time janë pak konfuz në lidhje me këtë, se më duket një teatr i madh që është përfitime të cilat nuk duhet të hyjë kësaj diskutimi, por në fund fundit ne atje qëndruam bashkë dhe jashtë qytetit, zoti nuk na zgjuri gjë dhe më e bukur sepse ishim në ambiente tepër të mbyllura në një dhomë të gjithë, ishëshim, zhvisheshim me artist, me instrumentist, me balerinë, ku di unë, dhe dham shpirtin dhe nuk na ndodhi gjë sepse çfarë thash pak më parë, e kishim shpirt në momentin që je i sinqert me publikun dhe e do këngën, kënga nuk të trathon kurrë. I jepi shpirtin këngës se ajo ta kthen emocionet të cilat nuk shlyen, nuk ka vlerë monetare që ta shlyej. Po nëse i referohemi personit që të kam mbështetur më së shumti përgjatë rrugës tënde, kë do zgjidhje? Ose persona, nëse ke disa. Kam. Është personi im i veçantë, i jashtëzakonshëm që më ka dhënë jetë, më ka sjellë në këtë jetë, është nëna ime e dashur, që në çdo moment unë kurdo që vetë dëgjoj fjalët e saj dhe në momentin që më ka dhënë atë lloj edukate, atë ndjeshmëri ndaj personave, ndaj jetës, është pikërisht ajo që të cilën unë në çdo lloj fiale time, në çdo presje, në çdo eveniment të jetës, qëndroj me atë fjalën e saj, që më ka thënë birë, ecë, bashkë me baban, kur flasë për nënë, se i pa tashmë nuk jeton, por më ka thënë birë, ecë, gjithmonë i pastër në jetë, sepse nuk të futet asnjë gjë. Ecë, le të godasi, le të bëj, vetëm ecë, sepse duan të futesh kështu. Ky është ideja ime, e kësaj ime jetës.
Dhe e ke ndjerë ndonjëherë pikërisht këto goditjet për cilat si duket edhe ajo të ka këshilluar dhe janë shumë normale gjatë jetës? Po, sa të duash, po të merresh me ta. Pa fund. Po, sa. Shpreq, po të merresh me ta, më të mbrapa. Janë shumë pas pirë. Ecë për para, nuk arruf. Ne, shiko, së në fost e shqiptarë, që jemi akoma, se jemi akoma, si jetojmë një pot gati-gati si kooperativë. Se se a ende nuk e kemi, jo të gjithë, ende nuk e kemi kuptuar kapitalizmin, se cili po të punoj nuk ka kohë të merret me llafen. Momenti që nuk punon atëherë filloi ta dimnë ato varia. Viktor, e di pse të pyes, sepse përgjithsisht personazhet dhe artistët si ti që janë tërkohës alegro, tërkohës të qeshur, kanë një paraqitje karizmatike. Thuhet që e kanë në Terezi këta, e kupton? Dhe nuk e di në fakt se sa në Terezi e keni vërtet. Po. E dim edhe ju bashkë edhe tregu mediatik njësoj është. Por duhet të thënë edhe publikut që ke patur edhe ti vështërsisht për gjatë rrugtimit tënd. Absolutisht, sa të duash fusin ato drut në të, si i thonin, bri të, nuk e di si në shinat e tre, nuk e di që ka qenë një fjalje bukur për të penguar. Ta. Por kur ke zotin sipër i largon hapet rruga. Vetëm nuk duhet kthyer mbrapa. Ec para, se jeta nuk është luftë. Në moment që ti pushove mbarove. Unë të paktën kshuhet si me këtë lloj logjike psikologjie. Le ta marrim si mesazh dhe gjithë ata që na ndjekin këtë mëngjes. Por kur i referohemi dhe tregut muzikor, muzikës ose le të themi ndryshimeve që ka pasur muzika, këngët sot, këngët komerciale, sa mendon ti që e rrezikojnë këtë muzikën që bëni ju? Sa të duket që është rrezikuar? Po. Atëre, duke qenë se kam një lloj eksperiencë nga Italia, që i di disi rregullat, në momentin që Shqipëria ende nuk është futur në Evropë, tu janë dhe të drejtat e autorit, sepse bota është bërë shumë e vogël dhe tash ka humbur tregu muzikor, do të thënë ka humbur identiteti i këngës. Në moment që humbet identiteti i këngës, unë e marr shabllonat të materialin e atit që është në kin, e bëj ti me këtu i fus një tekst ose ai bukur je pranvera këtu rrekët. Edhe problemi është që duhet të ketë cilësi. Normalisht ka sasi, po cilësia gjithmonë mbetet e vogël, po më mirë të ketë sasi sa mos ketë fare. Kuptohet, tregu pasaj sepse është si ai një supermarket, kur ke çmime ke për shembull djath me 1 cent, ke me 4 kile të ku diun. Edhe kjo është zgjedhja e publikut. Në momentin që publiku varet me gusto, pavarësisht se artisti ka një detyrë të jashtëzakonshme ta edukoj me një lloj kulture, por nuk ka akoma rregulla të qarkullimit të këngëve në treg, sepse duhet të ketë një institucion i cili në mënyrë absolute, siç ka qenë dikur para viteve 90 festivali i këngës në radio televizion që ka pas një oponent të jashtëzakonshme, ka pas një kritik të shkëlqyer dhe aty përpunoheshin fjalë për fjalë. Kështu që e njëjta gjë duhet të funksionojë përsëri dhe tashti, sipas mendimit tim, natyrisht, kja punë që vendos. Por që duhet të ketë një rregullator, sepse ka tekste që t'ikësh me vrap, nuk di se çfarë bëhet apo muzike, po për tekstet flas, të cilën unë kam si pikë të dobët, domethënë tekstin e një këngë. E vërtet, po e rrezikojnë, e dëmtojnë këtë muzikën e lehtë? E sigurisht që ka influencat e veta, sepse gustot tashmë në Shqipëri janë pak të vështira dhe publiku, ai publiku sipas gjithmonë mendimit tim, ai publiku duhet ky i pakt që ka mbetur që ndjen muzikën e lehtë ose fjala vjen operistike ose këto veprat e jashtëzakonshme, duhet të edukohet edhe te ky brez, te kjo popullat që ka ardhur. Fjala vjen kanë për arsyet e ty dhe mirë kanë bërë që për një jetë sa më të mirë duhet po, të duhet që të duhet, po, duhet që ne t'i edukojmë, ne artistët ta mbetet radio, televizionet e ndryshme, duhet që ta edukojmë me një lloj muzike që të ketë një lloj impakti fantastik, sepse natyrisht rrezikohet. Po në qoftë se nuk ka kontroll, gjithmonë duhet të ketë kontroll. Në qartë. Ndërkohë, projektet e ardhshme, gjëra konkrete ku mund të gjejë dhe publiku, cilat janë? Kemi? Ha, ti ti je shumë e mirë sa është, pak isha gati të dili aty dhe dole vet. Tani ti po flas nga shtëpia jonë e artistëve. Dhe duhet të them që të flas në emër të tyre, nuk kam të drejtë, por një të drejtë morale kam, që bëjmë një jetë shumë të vështirë në sakrificat e jashtëzakonshme, dhe duke qenë që u po të flas nga teatri Petro Marko i Vlorës, atëherë un do bëja një nuk e di, themu tash, po është në formë shakaje të konsiderojmë,
Ata që pretendojnë që u bë keq ai teatri që u shëmb atje në Tiranë, ja transportojmë ne teatrin ton, po jo emrin Petro Marko, ja çojmë atyre ai projekti për atë teatrin e ri le të bëhet në Vlorë, sepse Vlora është vend i talentëve dhe është gjyna që ky teatr për këtë qytet kaq të bukur nuk është ende funksional, sepse ka shumë arsye të cilat unë nuk mund t'i them. Dhe me që jemi pikërisht këtu te ky teatr, ne jemi në proces, mbasi para një jave ka mbaruar shfaqja trupa e teatrit Petro Marko me regjisor Roland Mingën, i cili i bëri një bashkë me trupën aktorët, dha për publikun një shfaqje fantastike, i kaloi parashikimet, salla, kjo sallë fantastike që ju e shikoni këtu Petro Marko ishte plot, po jo pak, po për dy javë, për tre gati. Ndërkohë që ne trupa jon tashmë, trupa e varietes, po bëhet gati për numrin e ri të estradës, që jemi gati në projekt. Ndërkohë projektet mia personale mbas saj kam një ide të cilën e kam në dëshirën time, në pasionin tim, kam folur edhe sigurisht edhe me titullarin e institucionit, i cili ka sjell një herë të jashtëzakonshme, një herë të mirë këtu për mirë, Sokol Toto, fati i madh që është artist me shumë vlera, dhe dua të kaloj tek një show të cilin unë kam për shumë pasion, duke marrë atë edukacionin andej, matan detit, të bëjmë një tip show për të thyer pak atë kornizë, po gjithmonë tek varieteja. E qartë. Kemi data që mund të informojmë edhe ata që tashmë u kanë nxitur çika të pjesën kuriozitetit. Shkiten se ti duhet të dish italisht, Elsa. Di itali? Po, italisht? Po. Ku ka shqiptar që nuk di italisht? Viktor, më falë, ku ka shqiptar që nuk di italisht? Këta kuar në një shqiptar ti? Edhe në naime që është 90 vjetë që po vede gati edhe di italisht e kështu perfetto. Allora, porta male se ti ko qualcosa. Shqiu që nuk të them asë datë, sepse s'jel keqë. Në momentin që do të bëhemi gati, unë sigurisht si televizioni tëmë që ka Shqipëria, përveç televizion restrikte, po si RTS-ja nuk ka radio televizioni shqiptar, sigurisht që ne do të njoftojmë dhe natyrisht do kemi dëshirën tonë të jashtëzakonshme që ju të jeni prezent me prezencën tuaj, sepse na jepni vërtet emocione. Është kënaqësia jonë pa diskutim të realizojmë bashkëpunime të tilla, edhe me artistë të tillë si ti. Por, unë nuk dua të të lë dhe të mbyllë këtë intervistë pa të marrë një këngë live që nuk e di, do me thënë, qëfar këngë do përzjedhësh dhe me qëfar këngë do na përshëndesësh këtë mëngjes. Tere, ta bëjmë sigur jemi live? Po, pa tjetër, në live jemi. Live jemi. Ose sigur jemi live në një show, ta bëjmë të lojforme. Jepi, është moment ju. Parë preferoni ju? Të tabarit shqiptar, popullor, polifonik. Tani ti Vlorës je, kupton, unë dëshoj shumë që do nga sjellë është këngë tjetër. Atere unë do të sjellë pozimin tim kur e kam bërë, kur kam qënda ndej për atë, për dëshiren dhe dashurin e madhe që kam për qytetin tim, që e kam shkruar vetë me shumë emocion, dhe e kam sjellë këtu, dhe natyrisht është shumë e përhapur në tek YouTube-i, tek kanali im, dhe i dedikohet qytetit tim të Vlorës, Vlora. Atëherë, e bukurje, Vlora im, e bukurje, me arom lule, arom deti, Vlorës, sa e bukurje, ty të këndoj, Vlora im, e ty të këndoj, dashuri e shpirtit tim me asë një vend të krasoj. Ju e dini që Vlora është perla e perlave, Elsa? Absolutisht, shumë dakord. Edhe pse unë jam nga Vlora, e mbështes plotësisht këtë gjë. Të falenderoj, Viktor, një falenderim shumë të veçantë, shumë për zemërt, për këtë pozitivitet edhe mbi të gjitha për këtë energji që na solle këtë mëngjes për gjithë shikuesit tanë. Ju falenderoj dhe juve që ma bët ditën kaq të bukur filloj me kaq emocione. Dhe ju ftoj të gjithve si staf kur të vini që ta dini, se ju e besoj se keni dëgjuar që vlonjatët kanë një shpirt të madh. Të uftojmë për një drek peshku këtu në Vlorë, ju e dini do me thënë së të përën. Po, me shumë të